Vllaznia e Futsales ka bërë një paraqitje as pak të mirë në ndeshjen e javës së 5 të kampionatit kombëtar të Futsales, teksa është mbundur në Shkodër nga ekipi I Bardhë dhe Blu I Tiranës me rezultatin e thellë 8-3. Pjesa e parë e kësaj ndeshje është mbyllur me avantazhin e pastër të skuadrës kryeqytetase me rezultatin 3-0. Pas pushimit mes dy pjesëve ka një sinjal pozitiv për Vllaznin, me golin e shënuar nga kapiteni kuqeblu Senad Lekaj, duke ngushtuar shifrat 3-1. Por vetëm kaq sepse Tirana drejtuar nga trajneri Artur Angoni e vazhdon të dominojë në fushën e lojës, duke shfrytzuar dhe gabimet e skuadrës kuqeblu dhe 5 golat e tjerë. Nga ana tjetër, dy golat e tjerë të Vllaznis me autor Saimir Hysenin edhe Ari Djepaxhin vlen vetëm për statistik, duke bërë që gjithë ndeshja të mbyllet me avantazhin e thellë të Tiranës 8-3. Kam dëshirë me nis si intervist me një kërkim falje për tonë pranishmit që ishin këtu, po na mbështet qysh fillim të ndeshjes e deri në fund, sepse sinqerisht të bëjnë mundi në mënyrë të veçantë, kur I ke aty si për të mbështesin, edhe kohën kur psume, vazhdojt e njajta gjo. I falenderoj shumë dhe I kërkoj sinqerisht falje. Në fush u po qartë diferenca. Tirana vërtetoj edhe herë që jërësisht ashtë kampion në Shqipnisë disa vite rështë. Edhe u duken qartë kualitetet. Allaja që kena përmen ndryshimi I ekipit totalisht ka të baj shumë. Tirana ka një eksperiencë shumë të madhe në këtë fush. Edhe janë rezultate, janë gola që të vrasin edhe e mbyllin ndeshjen, sidomos kur I hënë në një mënyrë tillë, ata shënonin me qetësi. Ne sapo ngrishim pak, shënoheshim, ndodhte e njëjta gjë. Kështu që ka të bëjë edhe ana psikologjike kur I pësën 2-3 gola, sidomos këtë lojë. Duke lojtur në një stadium si ai I Vllaznis, ku ka një traditë të hershme që me formimin e ekipeve të futsalit, Shkodra është gjithmonë e vështirë, pa dyshim. Edhe në Tiranë na ka vënë akoma më në vështirësi se sa këtu.